Kristian Shpendi pritet të vazhdojë aventurën me Cezenën dhe të jetë pika kryesore e sulmit për sezonin e ri. Pavarësisht interesimit të vazhdueshëm që ka shoqëruar emrin e tij gjatë periudhave të fundit, klubi italian nuk ka marrë deri tani asnjë ofertë konkrete që do ta binte për një transferim të sulmuesit shqiptar. Sipas mediave italiane, nëse nuk vjen një propozim i jashtëzakonshëm, Shpendi do të mbetet pjesë e skuadrës bardhëzi dhe do të udhëheqë repartin ofensiv. Drejtuesit e klubit kanë nisur kontaktet me përfaqësuesit e tij, Fali Ramadanin dhe Romualdo Corvinon, për të rishikuar kontratën aktuale dhe për të shpërndarë më mirë kushtet financiare të marrëveshjes, e cila skadon më 30 qershor 2028. Sulmuesi shqiptar shihet si një nga pikat më të forta të projektit të ri të Cezenës, që po ndërton një skuadër të re në drejtimin e drejtorit sportiv Andrea Mancini dhe trajnerit Alessandro Diamanti. Pas një sezoni me vështirësi, klubi synon të nisë një cikël të ri dhe Shpendi konsiderohet një nga lojtarët mbi të cilët do të mbështetet ky projekt. Në repartin ofensiv, pas Shpendit është afruar De Benedetti, ndërsa në krahun e majt pritet të luajnë Fiori dhe Caprimi. Pika që mbetet ende për të zgjidhur është krahu i djathtë i sulmit, ku Cezena kërkon një lojtar më të konsoliduar për t'i dhënë më shumë cilësi skemës 4-3-3 të Diamantit. Me një buxhet më të kufizuar se sezonin e kaluar, drejtuesit po punojnë me kujdes në merkato, ndërsa disa lojtar pritet të largohen. Megjithatë, vendimi për Shpendin është i qartë. Ai mbetet një nga shtyllat e skuadrës dhe një nga imrat kryesor të projektit të ri të Cezenës. E ardhmja e Fisnik Aslanit do të jetë në Bundesligë. Sulmuesi i talentuar i Kosovës ka vendosur të ndrojë skuadër, duke zgjedhur që të vazhdojë karrierën e tij te RB Leipzig. Por sulmuesin që kishte shkëlqyer te Hoffenheim ka pasur interesim të vazhdueshëm nga klube të ndryshme, si Borussia Dortmund apo edhe Barcelona. Por në fund, ai ka pranuar ofertën e Leipzig, që ishte gati të kënaqte edhe kërkesat financiare të klubit të tij aktual. Leipzig do të shes Jan Diomande te Real Madrid për 115 milion euro, ndaj ka pranuar kërkesën prej 25 milion eurosh që i është bërë për kartonin e Aslanit. Ky i fundit nuk ka qenë në grumbullim me ekipin gjatë ndeshjeve të fazës përgatitore, në pritje të transferimit, dhe pritet që sot të bashkohet me Leipzig në fazën përgatitore në Austri dhe të prezantohet si blerja e re e klubit. Largimi i Dejan Ramaj nga Borussia Dortmund është i pashmangshëm. Portieri shqiptar nuk udhtoi me Dortmundin në Japoni për fazën përgatitore, ndërsa po zhvillon bisedime me klubet e interesuara për shërbimet e tij. Akoma nuk dihet nëse do të ketë huazim apo transferim përfundimtar. Kopenhagen është një nga emrat që qarkullon, duke qenë se Ramaj bënte mirë më parë në Danimark. 24 vjeçari i kushtonte 5 milion euro Dortmundit në shkurtin e vitit 2025. Kujtojmë se edhe me FSHF-n ka qenë në kontakt për të veshur fanellun e kombëtares. Refuzimi nga ana e tij erdhi për shkak se pret ftesën e Gjermanisë. Deri tani nuk është konsideruar alternativë. Transferimi i Mohamed Salah në radhët e Trabzonsporit është padyshim një nga lëvizjet më të bujshme të viteve të fundit në kampionatin turk. Ylli egjiptian ka udhëtuar sot drejt Turqisë, ku ka kryer testet mjekësore dhe më pas do të prezantohet në radhët e klubit turk. Menjëherë pas lajmit se Salah do të transferohej te Trabzonspor, u përhap edhe lajmi se ai do të merrte fanellën me numrin 10 në këtë klub, ndonse në Trabzon kishin bërë gati apo me numrin 11, siç e kishte mbajtur te Liverpooli. Mediat turke kanë sqaruar se sapo Salah ka bërë kërkesën për të marrë numrin 10, siç e mbante te përfaqësuesja e Egjiptit, Muçi, i cili zotëronte këtë numër, ka pranuar menjëherë të lëshojë ato fanellë në shenjë respekti. Një gjest që është vlerësuar edhe në rrjetet sociale nga tifozët, të cilët kanë falenderuar futbollistin shqiptar për këtë veprim, duke kujtuar se në klube të tjera shpesh kishte edhe sherrë për numra fanellash. Njëkohësisht, klubi Trabzonspor është vënë në lëvizje për të ndihmuar tifozët, të cilët kishin blerë dhe stampuar fanellat me numrin 11 të Salah. Trabzonspori ka bërë të qartë se do të ndërrojë falas nimrat në fanellë, por të gjithë tifozët që do të rivendosnin numrin 10. Vazhdon telenovela rreth të ardhmes së Kristian Aslanit, i cili pritet të largohet nga Interi gjatë kësaj vere. Në Itali kanë zbuluar detajet e fundit rreth zërave që e shohin atë duke u larguar së shpejti nga zikaltrit, që e kanë lënë jashtë grupit për turneun përgatitor të verës. Në ditët e fundit është folur gjërësisht për mundësinë e transferimit të Aslanit tek Al Ittihad në Arabinë Saudite.
Klubi në fjalë ka afruar një mesfushor me tiparet e tij, por duket se mbetet i interesuar edhe për futbollistin shqiptar, i cili është propozuar si paketë për transferimin e Musa Diaby tek Interi. Mediat italiane kanë bërë të ditur sot se ndonse Aslani ka prioritet qëndrimin në Europë, por herë të parë ai është përgjigjur pozitivisht ndaj mundësisë për të transferuar tek Al Ittihad gjatë verës. Kësaj, palët mund të vazhdojnë negociatat për lëvizjen e mesfushorit drejt Arabisë Saudite, ku ai do të ketë mundësinë të aktivizohet rregullisht pas një sezoni ku minutazhi i tij në fushë la për të dëshiruar me skuadra si Torino e Besiktas. Trajneri i kombëtares shqiptare, Rolando Maran, ka folur për aventurën e tij të re në krye të kuqezinëve, duke e cilësuar atë një nga sfidat më të rëndësishme të karrierës. Në një intervistë për l'Unione Sarda, tekniku italian u shpreh krenar që i është besuar drejtimi i Shqipërisë dhe beson se kombëtarja ka potencialin e duhur për të arritur rezultate pozitive në të ardhmen. Maran vlerësoi cilësinë e grupit që ka në dispozicion, duke theksuar se një pjesë e mirë e futbollistëve shqiptar aktivizohen në kampionatet më të forta, veçanërisht në Serie A dhe Serie B italiane. Sipas tij, ky është një tregues i qartë se Shqipëria ka një bazë solide lojtarësh, mbi të cilën mund të ndërtohet një projekt konkurrues. Tekniku italian përmendi edhe disa nga emrat më të rëndësishëm të kombëtares, duke nënvizuar se skuadra ka futbollist me eksperiencë dhe cilësi, të aftë për të përfaqësuar denjësisht fanellën kuqezi. Shqipëria është një eksperiencë e rëndësishme që, në moshën 62 vjeçare, ndjeja se duhej ta përjetoja. Është një mundësi për të përfaqësuar një popull, dhe për këtë jam shumë krenar. Ekzistojnë të gjitha kushtet për të bërë një punë të mirë. Kemi lojtarë interesant. Shumë prej tyre luajnë në Serie A dhe Serie B. Mendoj për Ramadanin, Gjimshitin, Ismailin, Aslanin, Berishun, Shpendin dhe po ashtu Sherrin. Ernest Muçi është kthyer në një nga emrat më të lakuar në Turqi në vitin e fundit, dhe paraqitjet e tij kanë zgjuar interes edhe jashtë saj. Interesimi nuk ka munguar për futbollistin shqiptar, dhe tashmë Trabzonspori ka vendosur edhe çmimin e kartonit të tij. Sipas mediave turke, pas interesimit më të fundit të Aston Villës, presidenti i Trabzonsporit, Ertugrul Dogan, u ka komunikuar anglezëve se negociatat për Muçin nuk do të nisnin poshtë shifrës së 20 milion eurove, duke bërë të qartë se sa vlerëson kartonin e sulmuesit shqiptar. Aston Villa për momentin është tërhequr, por kjo shifër është ajo që është vendosur nga klubi për çdo ekip që pretendon të sigurojë shërbimet e Muçit, i cili ka qenë një nga zbulimet e sezonit të kaluar në kampionatin turk dhe është kthyer në një nga emrat më të rëndësishëm të Trabzonsporit. Aldiria do të jetë klubi i ri i Berat Gjimshitit. Kapiteni i kombëtares shqiptare e ka kërkuar vetë largimin nga Atalanta, ndërsa u bind nga paga e lartë që do përfitojë në Arabinë Saudite. Atalanta ndërkohë do të marrë 3 milion euro nga kjo lëvizje e papritur. Dhe pse Atalanta kërkonte ta kishte edhe për këtë sezon, duke qenë se ka mbetur vetëm një vit kontratë, nuk është bërë pengesë. Bruno Lage, i cili më parë drejtonte Benficën apo dhe në Premier League, është trajneri i Aldiria. Këto të fundit sapo janë ngjitur në elitën e futbollit arab. Investime të tjera me pesh priten në vazhdim. Synim nuk është vetëm bjetesa. Juventusi ka marrë një rezultat të rëndësishëm, edhe pse bëhet fjalë vetëm për miqësore, pasi ka mundur një kundërshtar të fortë si Chelsea në duelin që ka zhvilluar në Hong Kong si pjesë e turneut veror aziatik. Sfida mes dy skuadrave që janë në mes të përgatitjeve për sezonin ka qenë e luftuar, ndërsa diferencën e ka bërë vetëm një gol i shënuar në pjesën e dytë nga Edon Zhegrova. Sulmuesi i Kosovës shënoi një gol spektakolar me të majtën pas një asisti me thembër të Yildiz, duke i dhënë suksesin 1-0 Juventusit. Kjo ishte fitoria e tretë radhazi në miqësore për Juventusin, pas atyre me Standard Liège dhe Nicën, ndërsa testet e radhës janë në Australi, ndaj Interit dhe Palermos. Berat Gjimshiti është shitur tek Aldiria në Arabinë Saudite. Klubi sapo është ngjitur në elitë, ndërsa ka paguar 3 milion euro për transferimin. Aldiria ka arritur marrëveshjen verbale për të nënshkruar me Berat Gjimshiti nga Atalanta. Shifra e transferimit është 3 milion euro, ndërsa kontrata e vlefshme deri në vitin 2028 për qendërmbrojtësin, siç konfirmojnë burimet në Arabinë Saudite. Shkruan Fabrizio Romano. Gjimshiti kishte edhe një vit të mbetur kontratë. Nga Atalanta largohet si legjendë ndërsa u transferua në janarin e vitit 2016. Kapiteni i kombëtares largohet me kujtimin e 334 ndeshjeve.
Gjatë kësaj kohe shënoi 11 gola dhe asistoi 10 të tjerë. 33 vjeçari nuk qëndroi në ekipin e Mauricio Sarrit. Ky i fundit preferon mbrojtjen me 4 lojtar, e cila nuk i përshtatej plotësisht Gjimshitis. Për Gjimshitin bëhet eksperienca e parë jashtë Europës. Më parë ka luajtur në Zvicër dhe Itali. Genoa është mboshtur me rezultatin 10-1 në miqësore ndaj Bournemouth. Kështu u mbyll edhe faza përgatitore në Angli, ndërsa sfida me ekipin e Premier League solli 11 gola në total. Duhet saktësuar se sfida e rrallë u luajt me 4 pjesë 30 minutëshe. Mario Mita ndërkohë nisi titullar në debutimin me ekipin e trajnerit De Rossi. Sfida në fjalë u luajt në stadiumin e Bournemouthit në Angli, por me dyert të mbyllura e pa tifoz apo kamera që e filmojnë, pasi do u shërbente dy ekipeve vetëm si testim të ndryshimeve që mund të bëjnë gjatë lojës. Kujtojmë se Mita u huazua me opcion blerje në Serie A. Genoa ndërkohë duket se ka nevojë akoma për përforcime në sezonin e ri. Armando Broja shfaqet si opcion për West Ham. Bisedimet me Burnley kanë nisur, edhe pse është vetëm fillimi i tyre. Roshane Thomas, i cili është korespondenti i West Ham dhe punon për The Athletic, jep informacionin e detajuar. Oli Skarls mund përfshihet në marrëveshje nga West Ham për të ulur koston nëse do të ketë transferim përfundimtar. Fakt është se West Ham ka shfaqur edhe më parë interes për sulmuesin e kombëtarës. Gjatë kësaj kohe është përmendur edhe Lazio, ndërsa largimi nga Burnley duket i pashmangshëm. West Ham është një nga klubet historik të Anglisë. Në vitin 2023 ja doli të fitonte edhe Ligën e Konferencës. Edicioni i kaluar ishte një nga zhgënjimet më të mëdha. Kjo pasi ra nga kategoria dhe do të luajë në Championship. E ardhmja e Alan Shearrit te Cagliari vijon të jetë e paqartë, ndërsa emri i portierit kombëtares shqiptare vazhdon të qarkullohet në merkaton italiane. Sipas Il Secolo di Cianoves, Spezia po kërkon një portier të ri, pasi pista që qonte te Davide Merelli është komplikuar. Favoriti i momentit mbetet Alessandro Mikai, i cili aktualisht është lojtar i lirë pas përfundimit të kontratës me Reggianan. Megjithatë, Spezia është gati të intensifikojë kontaktet për Alan Shearrin. Portieri shqiptar po zhvillon fazën përgatitore me Cagliarin, ndërsa drejtuesit e klubit sart pritet të marrin një vendim për të ardhmen e tij pas ndeshjeve miqësore të verës. Specia e vlerëson Shearrin si një profil me eksperiencë dhe cilësi, ndërsa interesimi për gardianin kuqezi mbetet aktiv në pritje të zhvillimeve të ditëve në vijim. Në rast se pista Mikai dështon, Alan Shearri pritet të jetë emri kryesor që synohet për të marrë vendin mes shtyllave të skuadrës ligure që militon në Serie A. Christian Aslani duhet të presë për të mësuar të ardhmen e tij, e cila padyshim do të jetë larg Interit. Zikaltrit nuk e marrin më në konsiderat si pjesë të tyre dhe po mundohen që t'i gjejnë një sistemim, por për momentin ende pa sukses. Ditët e fundit në Itali u bë e ditur se ai ishte ofruar Al Ittihad në Arabinë Saudite si pjesë e transferimit të mundshëm të Musa Diaby te Zikaltrit nga ekipi saudit, por duket se çdo gjë është mbyllur me një jo, pa filluar mirë, pasi Al Ittihad ka bërë lëvizje të tjera. Mediat ndërkombëtare raportojnë se klubi në fjalë ka gjetur akordin për transferimin për 19 milion euro të senegalezit Dion Lopi nga Almeria. Futbollisti në fjalë luan në të njëjtin pozicion si Aslani, e kështu është e qartë se klubi saudit nuk do të hedhë hapa të mëtejshëm përmes fushorin shqiptar, edhe për faktin se rregulloret e kampionatit kufizojnë numrin e të huajve në fush. Ndaj Aslani mbetet në pritje për të mësuar të ardhmen e tij me negociatat me klube të ndryshme që nuk kanë gjetur një fund të lumpur deri tani, edhe për çështje ekonomike, pasi lojtari ka një rrogë të lartë, apo edhe për kërkesën e rreth 10 milionë eurove nga Interi për kartonin e tij. Gjatë një interviste të dhënë për Sky Sport, Mërgim Vojvoda ka folur për javët e para të tij te Udinese. Ish lojtari i Komos ka treguar: "Kam ndjerë një besim të madh nga ana e klubit dhe kjo është shumë e rëndësishme për mua. Jam shumë i lumtur. Dua të provoj të bëj diçka të bukur dhe më të mirë se në të kaluarën." Runjaic, kemi biseduar. Ai është i kënaqur që më ka këtu. Vojvoda ka dhënë edhe një koment për Nicolo Zaniolon. "E dim që ka cilësi të mëdha, që mund ta ndihmoj skuadrën. Shpresoj që të kuptohemi mirë me njëri tjetrin." Skuadra e Hajduk Splitit ka humbur 2-1 ndaj Varaždin në ndeshjen e parë të sezonit të ri në elitën e futbollit kroat. Në këtë ndeshje, asist bëri mes fushori i kombëtares shqiptare Adrion Pajaziti. Pajaziti asistoi te goli i vetëm i shënuar nga Pukstas në minutën e 56. Në këtë ndeshje, minuta nuk pati për dy lojtarë tjerë shqiptar, si Bruti dhe Raci,
që janë edhe ata pjesë e Hajdukut të Splitit, por e ndoqën ndeshjen nga stoli. Transferimi i Mirlin Dakut te Spartaku i Moskës pritet të zyrtarizohet së shpejti, por sulmuesi shqiptar nga Kosova po përballet me një situatë të pakëndshme, ende pa e veshur fanellën e klubit rus. Shkak janë bërë disa tifoz ekstremist të Spartakut. Bëhet fjalë për tifo grupin Crazy North, që ka dalë publikisht kundër afrimit të tij, duke përdorur gjuhë fyese dhe mesazhe me përmbajtje të rëndë ndaj shqiptarëve. Në kanalin e tyre në Telegram, grupi Ultras shkroi: "Shprehim kundërshtimin ton të plot ndaj transferimit të mundshëm të Mirlin Dakut në klubin ton. Ne mbështesim popullin vëlla serb dhe qëndrimi ynë ndaj ustashëve, si dhe veçanërisht ndaj shqiptarëve dhe kosovarëve, mbetet i pandryshuar." Në anën tjetër, mesazhi në pankartë thuhet: "Fundërina shqiptare jashtë." Mbetet për t'u parë nëse këto reagime do të bëhen pengesë për transferimin e Dakut te Spartaku i Moskës, apo gjithçka do të finalizohet me sukses. Portieri shqiptar Simon Simoni zhgënjen në 2 ndeshjet e para në Superligën e Zvicrës. Skuadra e Luzernit pësoi sot humbje 3-0 ndaj Sionit, në ndeshjen e raundit të dytë të kampionatit. Ai ka pësuar 6 gola në 2 ndeshje. Vlen të theksohet fakti se në duelin e sotëm ndaj Sionit, golin e parë e shënoi shqiptari i Kosovës, Donat Ruvani, në minutën e 9.